Një debat i ashpër dhe me ofendime është zhvilluar në Big Brother VIP Albania 3, ku protagonist ishin Graciano me Lidin. Pas incidentit me Jetmirin, Graciano i ka kërkuar që të shqetësohet Lidit, ndërsa ky i fundit të thotë që largohet. Duket se këtë fjalë nuk e ka pritur mirë Graciano, i cili ka nisur të ofendojë Lidin, duke i thënë se është i shpifur dhe kastravec. Ndërsa Lidi i tha se ai i përdor mirë kastravecin. Dua që ti të shqetësohesh, i shpifur kastravec pa pikë karakteri, që të fluturosh biles njëo edhe dikë tjetër. Është prasti, me të shkon edhe më lart, disa herë shkon me të turp të dvi që përdorin situata të tillë. Aktori u shpreh me tonë të larta, balerini një Teksa Lidi i tha që të heqë shkronjën kë pasi është edhe dializuar, e sheh veten e pasqyrë, turp të zvi, rrugëcër përfundoi më tej Graciano. Ndërkohë duket se rivaliteti mes Liamit dhe Lidit vazhdon të rritet dita ditës. Në dhomën e gjumit ata kanë vazhduar debatet e tyre ku ndodheshin dhe Riola dhe Francesca. Moderatoria i hidhte kundër duke i thënë se ai po përdorte edhe nga Egla. Kisha respekt për ty dikur, por tani më je bërë si bisht, u shpreh Liami kundër Lidit, që të largohej nga dhoma. Lidi u shpëtua nga Romeo prajmin e së martës pasi ky fundit u zgjodh lideri i shtëpisë, dhe avantazhi i tij ishte që të dërgonte nominim disa banor. Disa të tjerë t'jep të mundësinë e imunitetit, duke zgjedhur që i panominueshëm t'jetë pikërisht banori i ri që hyri në shtëpi, si vëlla i Heidit. Cileta Cilaka në një bisedë me banorët e fermës VIP ka folur për mëmësinë dhe dëshirën për të lindur një fëmijë të dytë. Ai ka rrëfyer për të parë publikisht se ka humbur një foshnjë javën e 7 të shtatzanis, kur ka nisur bashkëtesë me partnerin e saj, portierin e Partizanit Alban Hoxhën. Kur jeni të 40-tat, të duhet një bebë sa të rinon komplet, të sjellë energji tjetër. Isha shtatzën para 3 vjetëve. Fillova bashkëtesën me Albanin. Isha për më rano javë të 7. Do ishte bërë 3 vjeç tani, u mërzita shumë, periudhë Ramazani ka qenë atëherë. Tani nuk e lë më pas dore se nuk dua të lind fëmijë pas 40-tave. Kismet çfarë të ketë bërë risk zoti. Po s'është bërë i kemi dy fëmijë si drita, tregoj ajo. Gjithashtu këngëtarja e njohur, Cileta Cilaga, ju ka treguar konkurrentëve të ferma VIP një ëndër të keqe që ka parë me djalin e saj Fernandon. E friksuar nga ëndra, ajo tha se ka shpëtuar djalin e saj, pa mbytur nga dallgët ndërsa tregoi si u ka lutur zotit që mos ja marr djalin. Udhëtoja natën, Fernando ishte ulur përpara fare tek shoferi. Autobusi ishte plot me njerëz, udhëtoja dhe ishte errësirë dhe unë shikoja vetëm yjet lart, e më pas shikoj dy dallgëteti që ishin larg jo afër autobusit. Aty jam çuar dhe kam mbërtitur Fernando, edhe sikur e mora djalin e futa në gjoks. I thash o zot, sot mos jetë fundi i botës se nuk jam gati dhe mbaj mend që kam dal nga autobusi dhe doja të gjeja vend ku të futesha, jam ulur dhe jam falur. Thash o zot, vetëm për hatrin e të gjithë fëmijëve dhe djalit tim të mos jetë sot, tha këngëtarja. Ditën e sotme teksa që ndronin në ambientet e jashtme të shtëpisë Julie dhe Romeo, kanë pasur një debat me akuza të forta ndaj njëri tjetrit. Julie është drejtuar Romeos duke akuzuar se e komenton partnerët e shokëve të tij. Deza e përforcoi mendimin e tij duke thënë se klipi i shfaqur të martë mbrëmë. Gjatë spektaklit vërteton fjalët e tij. Romeo nga ana tjetër i nervozuar sqaroi se ai kishte bërë vetëm një koment. O Romeo ti je person bashkë me atë që jeni marrë dy javë djesht, me një gjë shumë të shpifur, vron me gratë e shokëve, do me muhabete të shpifura. U shpreh Julie, teksa Romeo tha, unë nuk jam marrë kurrë me gratë e shokëve. Kurr, shteti Romeo. E di ti, e ke thënë atje të doli në klip. E pra që doli ishte jotja, që e marr me gruan e tij, çfarë ndësi ka? Dhe un kam marrë që të kam thënë dy herë mos u merrni me gratë e shokëve, sepse ju nxjerr shpifur dhe ju vazhdoni. Shtetër e tjera Juli, ndërsa moderatori tha, po një koment ka qenë në rregull, e heqem dhe ishte faji im. Mua më vinte Elisa dhe më ngacmonte. Un nuk i ktheja përgjigje, teksa Juli tha Romeos, tu nxorr klipi, te klipi ke sajtë martës se deri dje u morët me këtë punë. Mos më flisni mua për gjërat e shpifura, se kemi bërë e keni bërë gjërat e shpifura pafund. Ky nuk është debati i parë mes dyshës pasi dhe në primin e kaluar, Romeo hodhi dyshime mbi Julin, teksa gjatë debatit u shpreh duke thënë se ai një më mirë se kushdo tjetër, se kush është Juldeta, dhe se publiku nuk e di të vërtetën për jetën e tij. Pasi kur u pyet nga moderatori se pse e tha atë gjë, aktori u shpreh se nuk e kishte në atë konotacion, por se Juli ndryshon situatat brenda shtëpisë sipas favorit të tij. Ditën e sotme vëllai i madh ka organizuar një lojë ku secili prej tyre duhet të krahasojë dy banorë sipas shortit. Teksa Francesca ka krahasuar Meritonin dhe Eglen, fjalët e saj nuk i kanë pëlqyer as pak aktores, e cila në mënyrë ironike për Meritonin dhe Ilisën është shprehur se ajo dashurinë e saj ka jashtë, do t'ju jap një ekskluzive në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Dhe pse ju s'më keni parë të përshpërisë poshtë organit, dhe un kam një dashuri shumë të madhe jashtë shtëpisë, dhe pse s'kam treguar poshtë organit në Big Brother VIP Albania. Ndërkohë kujtojmë se Iglacino dhe Liam Osmani kanë debatuar ashpër me njëri tjetrin. Ditën e sotme në shtëpinë e Big Brother VIP Albania, aktori kërkoi banorëve që të mos flasë më, duke i quajtur një njeri të ulët, ndërsa ai e quajti konkurrentin nga fore. Më merr të keqën ti, langaraq, i tha Igla, teksa Liam i ia ktheu asaj me të njëjtën monedh, ti langaraq e femër jem. Mes debatit ka ndërhyr Graciano, i cili ka kritikuar banorin për komentet që ai u jep femrave, duke i thënë që nëse ato e ngacmojnë, mos ju kthej përgjigje fare. Gjatë debatit me Juldetën, në një moment e Graciano ka quajtur aktorin ma gjyp për ta ofenduar.
Menjëherë pas kësaj fjale banorët kanë shpërthyer keq ndaj aktores, kundër ta ishte edhe meritomik i Qeveri Keroçi, teksa e quajti të turpshëm veprimin e saj, acaruar moderatori i Thaiglës, që çdo ditë këta persona ofendohen në shkolla. Kjo është e turpshme. Çdo ditë ofendohen dhe për këtë arsye nuk shkojnë në shkolla. Editi përse është klamuri i Kosovës me pesë yje, sepse aty përfshihen edhe komunitetet. Dhe ti e turpshme u shprehi, ndërsa Thaigla u shpreh se nuk e tha në një kuptim të keq, por sipas saj ata janë komuniteti egjiptian. Çifti shumë përfolur dhe shumë i dashur për publikun Bora Zemani dhe Donald Veshe janë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Para pak minutash nëpërmjet një video në rrjetin social Instagram, lajmi i bukur se ata do të bëhen prindër është konfirmuar. Një lumturi ka që madhe nuk mund të mbahet dot vetëm për vete. Kështu është shprehur Bora teksa prek barkun e saj dhe në një fragment tjetër të videos Donald i puth dorën. Ndërkohë disa muaj më herët Bora Zemani i tha po propozimit për martesë Donald Veshe në premierën e filmit Pesë Herë Jo, ku i pranishëm ishte edhe djali i moderatorës nga lidhja më hershme me Vin Velin, Arbori. Së fundmi gjatë një interviste aktori ka folur për herë të parë për lidhjen me të voglin e Borës. Donald i tregoi se ka një marrëdhënie shumë të mirë me Arborin, të cilin e konsideron si shokun e tij më të mirë. Ai jeton me ne, unë jetoj me të dhe ai është shoku im më i mirë. Madje për mua dhe për ne ishte një moment shumë i veçantë që ai ishte aty dhe ne do të kemi si kujtim të tre bashkë, sikur na e solli Zoti që të vinte aty në atë moment, tha Donaldi. Menjëherë pas propozimit, video u bë viral në rrjetet sociale dhe media roz dhe me sa duket lajmin e ka parë dhe ishte dashur Donaldit, Patrick Ramosaj. Së fundmi këngëtare ka postuar në Insta Story disa foto të saj, ku në njërin prej tyre duket pak se e mërzitur, ndërsa në tjetrën ajo ka publikuar një shprehje. Kujtojmë se Donaldi me Patrixin u njohën dhe krijuan një romans dashurie brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania, megjithëse aktori kishte edhe një lidhje jashtë shtëpisë me Bora Zemanin.